Hop. Ishte erdhe edhe një herë. Faleminderit, jemi shumë të gjeta. Faleminderit shumë që gjete ku edhe mundësi. Kur e posh, ku ke marrë pjesë në cilat festivales, po ku në ato që une e posh, Poloni, Armeni, Bulgari, Angli, zëri më i mirë premtues, apo vazhdon me kongë, a jo? Besoj që po, me atë synim jëm nisë. Ka marrë pjesë në këto, është puna që edhe shumica e këtyre festivaleve edhe më kanë thritë si musafire, edhe shumicën në to, do më thonë, ka marrë pjesë për këtë gjësë. Nuk është që i kam njofur shumë festivale ndërkombëtare, por ju ndjem edhe shumë krenare, them që për shembull në disa festivale që janë qenë ndërkombëtare, jam zgjedhë dhe zëri më i mirë. Po ashtu një ndër eksperiencat e mija më të mira mund të them që është edhe Voice. Dhe Voice, kemi edhe shpeshohem edhe këto. Po, aty... Armushi ke qenë këtu, qëfar viti ka qenë kjo? Këtu kam qenë 11 vjeqare. Sa e sot? Sot jam 16. 16. Vetëm sa kam mbushur. Prej kësoj kohë, e deri sot, sigurisht se në ndryshën zoni, vjen pubertetit... Normale, është ajo, e vërtet, po. A ke pas më dyshje gjatë këti ndryshimi që edhe ka me ndryshu edhe zani, edhe kemi thonë, wow, ka me lëmë muzikë, ka me marrë me muzikë? E kam pas atë frikë shumë, në fakt, them drejten. Kam pas frikë sepse mund të them që si gjithdo vajzë adoleshente është në atë moshën pikante që dhojnë, në atë moshën delikate që për gjithdo gjë mund nga bëjë dhe unë jam në atë moshë. Edhe pranda isha frikë se mës po largohesha nga muzika shumë, sepse nuk po mirësha shumë si që isha mirë me vogël me to. Por nga zëri nuk ishte që ja kisha frikën se dëmë ndryshon të shumë, se vetëm sa më është pjekur më shumë se sa që ja kam pas, vetëm është trash më shumë. Okej, që është edhe ma mirë, ma basë, ha? Ma basë. Ma basë. Sëtë në cilat rrima, që ka të pëlqen të ju mas shumë ti, sepse me qenë... Me jetu në këtë ku, muzika komerciale, muzika të aneshme, të flenë ma shumë muzika shqip, anglisht, cila të flenë ma shumë? Apo nuk i kush jenë ata zonat të të preferumë? Po, nuk është problemi se është muzika shqip, apo është anglisht, më shumë pëlqejnë ato rrymat e qita, baladat, si dëmës. Atë më flezemra më shumë, se si që shë kam zonin, më shkon ma shumë nga jazzit, nga këto videve vjetra që kanë qenë. Po, më më pëlqenë shumë baladat. Me qenë moshën 16-vjeçare dhe me të pëlqy gjezi, pak gjenë të na, po? E vërtit se ka pak që e ndëgjojnë atë rrimë sët. Po, më pëlqenë sepse ka një farloj efikatiteti, si të themë, për mu, se për tjerë nuk mund të flasë, po gjdo rrimë e muzikës dhe me thone ka veçantin e soj, edhe më pëlqenë gjdo rrimë që eksiston, po më shumë këmë flenë zemra është baljata gjithmonë, ato gjërat më të qita. Këtu, eksperienca në këtu festivale. Po. A jenë bu festivale të cilat kanë qenë në larkësi, e ki dërgu një kongë, e hy live, apo qysh kanë qenë? Shumica e festivaleve që kanë marrë pjesë kanë qenë online. Online, po, sepse ka qëllu koha e pandemisa. Po, ajo ko ka qenë atërë, shumica kanë qenë një në bajtë, do më thonë online, po... Ka qenë si kur t'jem aty, ka qenë njëjta organizim si t'jem në festivalet këtu që ka marrë pjesë, si ka marrë pjesë edhe në online, se jam vlerësu aty drejt për drejt nga juria, nga gjithë. Qenë konkurencë e fort i ke për cilë dhe tjertë? Po, ka pas konkurencë shumë, se e vetë me onë kam qenë që kam qenë nga Kosova dhe shumica e shteteve që kanë marrë pjesë nuk e kanë njoftë edhe Kosovën si vend. Edhe kë ka po... më krenare t'jem, sepse ta përfëtësës Kosovën në një festival ndërkombëtar, edhepse nuk është një vend shumë i njohur. Për Shqiprin për dim, për Kosovën nuk është, edhepse jemi një këmbë. Nuk ka. Po du me t'pyt, jetu me nu, dhe që ka me publiku, ki bashkëpunimi me dikën, ja ki njës me mendu, a shkrun vetë? Këngë shkruaj, mësë shumë të edhe kur së kam të shka bëj, do më thonë, t'jesh jam duke nejtë. Edhe, qka të ndjenë men, do më thonë, në shënojnë telefonës në fletorit, qka të më qëllon ato e ofër, edhe, e kam kogja një farë bagajë,
në pjesën e shkrimit, po nuk është që kam punu kur gjo me tu për momentin. Pse nuk fillon me... Po, jam të e prit momentin e duhur. Momentin e duhur, jam të e prit. Kur kam e qenë ai moment? Kur kemi po linere me një album, ose me një kong, ose me një videospot? Shpresoj që shumë shpejt kam e ndodha, Esen, po për momentin jam të u përgadit më shumë. Kur po flasim për muzikën, cili është një artisti i jote i preferum? Kën bazohesh, kën e ki, se cili i ri ose e re, i ka një falloj idoli, pastaj fillon me... Shqiptar apo... Po s'ka lidhe, ose shqiptar ose i huj, sepse pastaj e ki një falloj idoli, pastaj e bën vetën idol. E vërtit. Për t'huaj, si që thash edhe më aret, më pëlqen këta të vjetrit. Për shembull, ai kanë dëgjuar ndonjëherë Elvis Presley? Po, Elvis. Edhe më thonë, ai është një idol i madh për mua, do të thonë, më pëlqen shumë që shka kënua atëherë. Po, besoj që ki po edhe dokumentarin e tij. Normal, e kam po. Okej. Do më thonë, ai është një ndër që më pëlqen më shumë të. Që pak, prapë potencej, një 16 vjeçari me dorë Elvis Presley, Koza interesante. Shtirë është me gjithë, e vërtet, se nuk është që e dëgjojnë këtë rrymë shumë, më shumë po dëgjojnë këto moderne që po e bojnë do ditë. Tjetër prej këngëtarëve, kush mundet me qenë? Ajde, dhe në në tonë, dikush, kush kështu të prekë në tela? Kush më prekë në tela? Jo pa në tela, në tela, në tela, o po kështu? Michael Jackson. Jo, prej... A, prej këtuet? Prej këtuet, prej këtuet. Është në fakt shumë pytje e rëndë, se nuk është që e komendu në herë a kam të një të preferum prej tonëve, po një njëri që më pëlqen njëra e kënimin të dhe mënyra që shë e bënë muzikën e soj është edhe Fifi. Fifi? Pëlqen, po. Okej, ka disa balada shumë? Po, ka shumë balada të mira, pra ndaj edhe dëgjoj ma shumë edhe Elvana Gjata është një ndërtu. Do më thonë këto dy jam është shumë të nga këngëtare shqiptare e në dëgjoj. Po, je në shkollë të muzikës, apo... Po, për momentin jam. Cilin edhe... Apo me ndonë me shku në solo këndim? Apo me ndonë me u kapë me një fush tjetër? A i luaj me në instrument? Po, i luaj pianës. Okej. Po, nuk është edhe jam profesionistën të. Që se kena një pianë këtu? Me bunë dhe një vepër atë. Me një vepër shkurë, të një... Jam shkollë të mesme të muzikës, në klasën e 11. Jam edhe në solo këndim edhe në piano një kësisht. Cila profesoresh? Kanë qenë të Elife Podvorica. Oke, e kom pasë Musafire gjatë ditës djeshme, e ka publiku, arti i këndimit e ka publiku. Ajo është shumë e mirë. Shumë e mirë. Në ekstrema është e mirë. Po, për fakultet, adem për me vazhdu drejtimin e muzikës, nuk është që kësha deshtë shumë. Vetë me arsye është që për shambull me i pytje tërkante për shkollë të muzikës, të thojnë që ajse është letë aty e krymë vëqe hapë gojën, kënën edhe u krymë puna, dhe me thane, merë notën tëngë. Ama për kontra zi është krejt e kontrët atë jo të që thojnë njërë, se është shumë pështirë. Se për krejt shkollat mesme, dhe me thane, kanë me notat që e kalujnë vitin, anë amë fund e mbajmë tre provime, edhe nëse njërën për i që aty në provime, dhe me thane, bina, atëherë në gjelën vitin, edhe nëse i ki krejt 5-6 vitet. Edhe kjo dyqysht a jep një farloj stresi shumë të madhë. A marrë dhe shumë su, mësara, dhe një me mësu. Jo, në përqata jam. Ama nuk e ku me ndu që është dhe më thonë që ka që eron. Nuk e ku me ndu? Po, në shkullë të muzikës. Se edhe një më hi me atë medjen që hajtë se është letë, aden. Po nuk e ku me ndu që më delë që shto. Po, kushtet që shënë shkollë të muzikës? E di që... Nuk janë kushtet e mira. Jeni të hjek shumë, të shumë vite, objekt. Në fakt, mujna me thonë që s'kena objekt heq, nëse jena gjysën e shkollës të mjekësise kemi na. Shpo folë për mëdhimët. Se edhe shumë problem, se shumë e vogë e shkolla. Nuk është që kanë dzonë sa shumë, pa e dzonë që ka edhe që ata nuk pinë dzenë, adin? Se s'ka klasa shumë, edhe nëse ka klasa janë shumë të vogla që janë individuale, për shembull që i kam piano që i marë orët individuale, po nuk janë kushtet e mira, as pak. Nuk janë kushtet e mira. Vetë fakti që s'kem objekt, po të regën. Po, për fund, blinerën, në tarmën, hajde, ama një hint, ama diqka që duhet me të përcel, ku mu i me të përcel, a jetu
përdor rrjetet sociale, me këndim, ka pak me publiku, diçka kështu. Po, përveç këndimit, unë tash qëto ko jem të mirë edhe me modelizam, më ka në thirë për me modelu. Ilir Gici që e ka GCM Fashion Group në setting GFG Models. Në fakt, unë e kom shkua të për, me, për modeli, do më thonë më ushtru për më bo modeli, se nuk është që jam. Okay. Edhe, kur jem shku me bo prova, do më thonë pronari i kësaj... Po, të ka pëlqyë kjo? Po, i kësha pas pëlqyë sintes me si kështo, edhe nuk është që më ka ushtru shumë një 2-3 prova i kom bo dhe u kry puna. Edhe më ka thonë me njerë të nesër me të hajtë në gjirime. Edhe onë e dyqysh shumë ka ardhë pak si pa pritën, se thashë në qëfar gjirime, së onë një marë këtu mu ushtru, e që po më thu gjirime, edhe të nesër me të jom ka në gjithëm finalja, edhe finalja e mes shqiptarja në botë në setin. Mes shqiptarja në botë. Po edhe jom gjithë dërton dërë modelet më të mira atë viti 2022. Dhe më thonë kjo ka qenë shumë wow për mu, se nuk është që kam posë në do një gjë të bëjmë me modelizëm. Unë për të preferoj me vazhdu me Kong, Konga është të flenë ma shumë shpijet. Po gjithë gjë që ka lidhje me artë më pëlqenu, gjithë gjë. Linë, falënderit shumë që ishe pjesë e emisionit. Falënderit ju. Dhe një prezentimi shkurt i Blinerës. Hajde t'ja ngujmë zonin kur ka qenë shumë e re, edhe pastaj një material tjetër e ndjekim, po, po a kemi vedën? Okej. Okay. Dhe gjojmë pastaj, a kemi edhe rëfimin për Cam Block? Po besej që kemi edhe rëfimin për Cam Block të cilin kemi realizu. Faleminderit shumë edhe njëherë për gjitha këto informata. Dëshiroj sukses. Sot është dita e vajzave, sot kemi po thuaj se gjitha rëfimet të cilat na vijnë. Kemi edhe një shkrimtare pastaj Vlorën në cila na vjen në studio. E patëm Olta Hasanin ajo e cila e na prezentoi Ernata, një 18-vjeçare, trajnere, refere, lejtare futbolit, kështu që gjatë ditës së sotme kemi vetëm vajza, edhe kemi më shty për para vajza, sepse e meritojnë shumë. Kuaj me një rëfim, të cilën a e sjell në rubrikën VIP, Cam Block, një supervizitës, i cili humbi jetën para 2 ditëve ose 3, diçka një vizitë e jashtëzakonshme, por më shumë e keni vedën, ty të falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Ta,